Reperi fajt së fundme ka publikuar projektin më të ri muzikor në bashkëpunim. Ai vjen sonte në Mirazh për të na dhënë më shumë detaje rreth këtij projekti dhe planet e tia këtë vit. Për më shumë e ndjeki materialin në vazhdim. Reperi fajt së fundmi ka publikuar projektin më të ri muzikor në bashkëpunim me Mzion. Repartisti nuk publikon shpesh këngë e për këtë ka një arsye. Mas pare, para një 3 vjet anajsene, kum shkru tekstin, edhe gjithë të shku në për studio në përsene Lipsha Instrumentala, që i përshtatët qasaj. Edhe lip, edhe dikur shkuvan lirikin shok, edhe përshkojnë studio, thash, Shomben Ajsen, thash, që i përshtatët një qiti tekstit, avden. Pa këm diçka dhe kur malëshoj një pjesë të Mzijut, Mziju është një reper që jeton në Berlin, edhe tash çka ka thonë se nuk e kuptoj isha gjermanisht, avden, çka ka dosh me thonë, edhe ju përshtat ke që ati tekstit që e kum bohune, ju pi e kum përbu vesh një herë e kum inqizu edhe që ashtu e kum lonë se kum ndryshru se mu ka duk që po t'inglën ose t'inglëj ke shumë mirë, edhe se kum prejk mo hish, edhe u bo konga, dhe më para 3 vjetë e kum kry që ato. Kur jemi të bashkëpunimet, fajti ka dhe një reper të preferuar që nëse do t'i vind të mundësia edhe do të bashkëpunan të me të. Reperi që më pëlqen, shqiptar po më nënë, po. Shqiptar, që ka reperat mirë, ka që edhe së më pëlqen, po reperi maj mirë, për menim temin për mu është Krisho, MC-a. Ato, aj është, dhe më thonë, për menim temin është reperi maj kompletumë dhe shko fjollast, qatë shkrunë është shumë zdi. Ndërka Shirperi në faqin e ti në Instagram ka postuar foto ku shije duke udhëtuar e vizituar vende mjaft interesante, se sa shpenzon ai në këto udhëtime, na tregon në vazhdim. Po normalisht në vende qëto që janë pak ma kështu shpenzojna, po jo që me thonë, ma isem, po kom qef me udhëtu, më pëlqejnë udhëtimet. Vende që më ka pëlqy shumë, më ka pëlqy Tajlanda, edhe Spanja, që i kesh herën e fundit. Më kam pëlqy si vene, se në kam qef si vene ma bregdetore, ma antike pak, ma dvjetra. Edhe qëto dy vene më kam pëlqy, kështu nuk është që shpenzoj shumë, po normalisht edhe kushtojnë. Po, se për shumë njerës këtë menuin për një Tajlanda ose Spanja, se e kara ato, ku me ditë, është taj për të në punë. Po, normalisht, po tash më borë dhe betë, sa shpenzën, sa ki qef, a bëdhen, nuk, kur dhe që shkojnë atë që tojnë atë që diqka nuk shkojnë, për shemëll me rizort a kështu që e rezervojnë nëse e bojnë diqka, po shkojnë a pak dit atë, 3 dit atë, 5 dit atë, dhe qashtu kina qef, qashtu bojnë me shushtin. Fajti ka dhe disa fjallë për stresin dhe të regon se ka për cilur Big Brother VIP Kosova. Nuk është që i kom për cilë. Nuk i kom për cilë, qërë për stresin nuk e një, asë personalisht që asë e një që reper do më thonë, po kështu nuk kom nëj fare. Që më i me thonë di shka për to, se nuk është që edhe i kom për cilë, asë Big Brother asë ato. Edhepse nuk është fan si reality show të Big Brother, a i ka dëgjuar për fenomenin Luez, e sigurisht ka dhe një mendim për të. Beleu, ta shratin më smerajt, une isha kërë qëtërë kërë filloj, isha në Spanjë. Ta shpokthejna për Spanjës, kërë erdha në Prishtin, Luizi, do më thonë, në menesha që është me dy krena, po nuk e kësha po asë ma herët, asë kështu nuk e një fësha, po të full njerës të adin të bine edhe qëto në për TikTok në përsene për dalin Luizi, jelëshej, i tha a mo jo që e kumë për cila në qënë se se di, nuk e di që ashtë të ndodhë, nuk rraj. Por nëse fajti do të vend të një ftes për Big Brother, a dhe pranan të? Normalisht edhe më ka ardhë. Po, në Big të parë të Shqipënis,
Adriana më pa thonë që apo do në me shku e sene, po nuk që atëherë më pa të lindë qika e partë. Qika e partë, qika, po ta lindjen e vajzës edhe nuk mujta me shku. Normalisht që s'po di, nuk është asi nuk isha shku, asi isha shku. Abden, se hupi shumë me shku, hupi shumë mës me shku. Abden, është një farë... Hallo, se ke ndome? Jo, nuk e kum ndome, në kështë, e ku menu, e ku menu, se e di, po tash unë vetën që një, nuk jam njëre që më i menajt shumë me një ven, se më handi kur janë isi shumë vishë për qikaci. A më të në ngushtu e të venë. Au, për asë se nës reperim, së pritaj e. Pasë që vetë fajti përmendi vajzën e ti, sigurisht se ne nuk ke lam të ekte pa e pyetur pak edhe për jetën private dhe raportin që kaj me vajzat. Nëse unë, ose kush ka fëmi, dhe më thonë, edhe gjithë thamë, isha Allah Zotë se lënë kërkan pa fëmi, po mua beti, unë qëfare jo më ne, kër mu kam bo vajza, dhe më thonë, unë zdi, me thonë i du, më do këtë pak, ka dhe në s'ka një farë që e përshkru një farë mua beti me tua, për dhe në zdi që me thonë, kër ti e i kopi, për shofi, thëmë, du, më do këtë që s'pëm gina. Ha u den me që ato, se di, s'mëj me përshkrua, s'di që është e shprejh na për to, ha u den. E së fëmija është, s'di. Për fond, a i nga zbulon edhe disa projekte të reja që do të vinë shumë shpejt e që ka dhe bashkëpunime. Jëmë të punu, ka që shumë, nështë edhe në qitë periud, deli edhe një kongë me dy artista, ose tre artista tjerë, se ku kanë tre, se sta shumë rovmen. Po ata jenë dy në një. E kom edhe me një komtar një kong, që delë në qitë periud stash. Edhe kam i posa, jem të përnu një farë drejtimit pa të albumit, që e kom përmen shumë më t'i ku, po kam i posë bashkëpunime shumë, jem të punu shumë, jem të më lidhë material për me lansu tash a del verës, a del para verës, a del më verë, nuk e di, nuk përjepi data kështë se nuk pidihet. A mo normalisht jem na të punu shumë. Emra e këna bu një kongë, dhe më thonë, që kam e dalë qëtash, është me Zazën edhe me Pjemin Dogzin. E këna bu është një kongë pak verore, jo po shumë verore, po nashta pelshojnë anë qitë periudhë, kështë që qëto janë pak a shumë qëka ju vjën juve, për ma shumë e mërë një vesh me kuënë.